Evi Kokalari nuk ndal sulmet, ju tregoj kush është Grida Duma. Evi Kokalari në intervistë televizive ka komentuar për plasjet në politikë që ka ndodhur me saj dhe Grida Dumës. Kokalari tha se në Partinë Demokratike, aktiviteti grave politikane ka qenë në nz, pasi fytyra e opozitës ishte për herë Grida. Ndër të tjera, Kokalari ka analizuar lëvizjet politike të Gridës ku e vlerësoi si thik pas shpine ato që i ka bërë Lulzim Bashës ndërsa bënte plane si pasaj për të kaluar nanën e Berishës. Krat në PD na thonë që ne nuk na japin kur platformë, çdo gjë ishte Grida. Fytyra ishte e gruas në PD ishte Grida. Ne nuk dilnim dot në televizion të flisnim. Po të ngrinim fjalën për një gjë që ajo bënte, na thonin që ju jeni xheloze për Gridën, se ajo është e bukur, por bukuria nuk mjafton. Njerëzit duhet të kuptojnë se femrat që janë në politikë janë të bukura, klas, të edukuara mirë dhe kur ti mësohesh, mua nuk më bën përshtypje bukuria e Grida Dumës, por esenca e saj, çfarë thotë dhe çfarë bën. Çdo gjë që unë e kam parë si një bllokim të lëvizjes së gruas për të ecur përpara, e kam parë si hipokrizi kur ajo doli në kuvendin e Lulzim Bashës dhe i tha për çdo gjë që do të më kesh pas. Dhe pasi e pati, i futi thikën pas shpine, duke ngrënë dreka dhe darka ku bënte plane si të kalonte Berisha. I moralitetin e politikanëve, unë e kam shumë problem, pasi ata duhet të kenë një moral të pastër. Unë s'kam pasur inat, kur ajo ka dalë në parlament dhe përdori një fjalor shumë vulgar që kishte të bënte me organet e jashtë shqitjes Ramës. Kur ajo ju kthye Ramës me tone vulgare, e gjitha të binte në sy si njeriu i fort që i duhet demokratëve. Dhe tani çfarë bën, interviston Edi Ramën. Tha Kokalari.